Ministria e Shëndetësisë në Maqedoninë e Veriut ka bërë të ditur se në 24 orët e fundit janë bërë 4.284 teste, kurse janë regjistruar 99 raste të reja me COVID-19. Në Tetov gjatë 24 orëve të fundit është regjistruar vetëm një rast me COVID-19. Nga numri i përgjithshëm i rasteve pozitive, 13 persona janë infektuar sërish, njofton Ministria e Shëndetësisë. Janë regjistruar 148 persona që janë shëruar. Betejën me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në Maqedoninë e Veriut e kanë humbur 5 persona. Deri më tani janë bërë 2.007.553 testime. Numri përgjithshëm i personave të diagnostikuar me COVID-19 është 309.062 persona, kurse numri të shëruarve është 299.064 persona. Gjithse jetën e kanë humbur 9.271 persona që nga fillimi i pandemis. Numri rasteve aktive është 727. Në Tetov që nga fillimi i pandemis janë regjistruar 13.447 të infektuar, kurse aktive janë 15 raste me COVID-19.